A vetëm një lajm të vogël të mirë se na ngelet merak. Tani pikërisht tani. Po, sepse stafi na ka kërkuar që të ndalin përpjekjet e vajzave për Taulan Seferin. Au. Të ndalin vajza kanë dhënë kartonin publik, e kuq. Njoftim publik. Të ndalin vajzat drejt Taulan Seferit sepse është i zënë, po? Buzëqeshën shumë bukur. Po, ju po bëni gati valixhet. Mhm. Seferi ka zbuluar së fundmi që është në një lidhje dhe me sa duket shumë i dashuruar sepse ka shkruar Happy birthday, dashurisë së tij. To the most beautiful person in my life, wish you all the best, 100, love you so much. Është në anglisht e gjitha, por është po. Gëzuar ditëlindjen, dashuria ime, është një dedikim për pra, vajzën. Është lidhur djali. Është lidhur, do të thotë duket shumë i lumtur fare. Ky Taulanti, me sa po kuptoj, është i pëlqyer nga vajzat. Po, është simpatik. Simpatik, po. Plus tani dhe goli dhe këto dhe ato më the tash. Goli bëri edhe Asani gola, po spash kështu recipeta, domethënë, por me këtë duhet. Po menduan edhe që ishte single për më tepër, po që është shumë bukur. Menduan që është single, po por doli që është i fejuar. Dhe vajza quhet Arieta Demiri. Kështu që ne po japim lajmet të këqija, domethënë, këtë për shumë nga ata që dëgjojnë. Tani ne na vjen mirë që Seferi është i dashuruar dhe është i lumtur. Bravo, qoftë, shumë mirë. Pastaj pjesa tjetër e rregullohet vet. Sa më shumë gola. Mirë është, po ne kemi preferenca të tjera. Yes. Po si tregojmë? Kush ne? Po jo. Ne ka për vetën. Po pra, për vetën e. Nuk është mbaruar ne, nuk është mbaruar futbollistët, ka vetë tjerë. Gocat e kombëtares, femrave. Okej, shumë më tuti tani. Shtrak shtruk. Kemi preferenca të tjera. Ka të tjerë, ka gjë. Është vërtet. Shtrak. Është vërtet. E di çfarë le të ndalemi. Le të bëjmë njerëzit lëmsh. Më pëlqen. Kush nga lojtarët e kombëtares i pëlqen? Jo, kemi pas pyetje përpara. Kush ju pëlqen nga lojtarët e kombëtares? Jo, mua po, jo. Si u përgjigjeni atë? Ai luan me kombëtarë. Fola fara.